Kjo është një zog shumë e rrezikshëm që nuk keni pa ndonjëherë një zog si ky. Kjo shpesh mund të jetë edhe shumë e rrezikshme për njerëzimin. Mirë po, disa quajnë Zogu Gjarpër apo Zogu Dragon. Dhe se gjithashtu thonë se ky zogu i bën syn të kuq nëse nervozohet.